Shiret e dendur të rënë gjatë ditëve të fundit kanë shkaktuar përmbytje të mëdha në pjesën më të madhe të territorit në Afrikën e Jugut. Përpasoj kanë humbur jetën 32 persona, ndërsa rreth 3000 të tjerë janë evakuar nga banesat e tyre. Këto shifra janë bërë të ditura nga Endre Snell, zëvendës ministri i çështjeve tradicionale, i cili ka shtuar se 6 prej viktimave humbën jetën pasi u goditën nga një rrufe. Vendi po kalon një periudhë të vështirë si pasojë modit të keq, me tjetra persona kanë humbur jetën, ndërsa me mira janë shvendosur nga banesat e tyre, si pasojë nivelit të lartë të ujit në këto zona, Thanel. Ai shtoi se qeveria po bën të pamundurën për të ardhur në ndihmë të prekurve nga përmbytjet. Një numër i madh personash, të cilët kishin mbetur të bllokuar në automjetet dhe banesat e tyre, janë shpëtuar nga ushtria, e cila po vazhdon kërkimet edhe për të humburit. Ka pasur dëme të konsiderueshme të rrugëve, si pasojë rrëshqitjes së derave. Gjithashtu shumë ura janë shkataruar. Në shumë zona shërbimet shëndetësore dhe shkollat janë jashtë funksioni. Qeveria ende nuk ka llogaritur koston e dëmit të shkaktuar nga përmbytjet.